Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse doni të ishni dhjami në pjesën e poshtme të barkut dhe të keni një trup elegant, atëherë duhet i konsumoni me patjetër këto ushqime. Shumica e njerëzve sot jetojnë në një botë me ritme të shpejta, gjithmonë në nxitim me kohën, e cila është e pamjaftueshme për të ndjekur me kujdes një dietë të shëndetshme. Si rezultat, ne i mbushim trupat tanë me ushqime që shkaktojnë shumë dëme dhe ushtrojmë presion mbi organet tona. Ajo mund të jetë edhe duke punuar për momentin, por shpejt do t'i japë sinjalet e mos funksionimit të duhur. Në këtë video do të gjeni të listuara ushqimet më të shëndetshme që lehtësisht mund t'i përfshini në dietat tuaja të përditshme, e cila do të pastroj trupin tuaj nga toksinat që ekspozoni çdo ditë. Sa nga këto ju i përfshini në menunë tuaj? Panxhari. Kjo rrënjë shumë e dobishme përmban hekur, kalcium dhe dhoje të mira të antioksidantëve të quajtur betain, i cili është një pigment bimor përgjegjës për ngjyrën e kuqe të veçantë. Betaina përmirëson strukturën qelizore, riparon dhe rigjeneron qelizat në mëlçi. Mëlçia mbron trupin tuaj nga të gjitha toksinat që ju ekspozoni. Kështu që duke shtuar një perime natyrore, detoksifikuese do të ndihmojë shumë në këtë aspekt. Gatuajeni në avull ose zjeni perimin e kuqërremtë me lëkurën e saj, për të mbajtur të gjithë ushqyesit dietik. Pjekja është gjithashtu një mundësi e zhishme për një pjatë dytësore. Përdorimi i panxharit të papërpunuar në një smoothie të shëndetshme po bëhet gjithnjë më popullor në mbar botën. Ju gjithashtu mund të grini në rende për një sallatë. Qepa dhe hudhra, të dyja përmbajnë flavonoide që ndihmojnë në prodhimin e glutationit, një nga antioksidantët më të fortë të mëlçisë. Ajo stimulon mëlçinë për të prodhuar enzima detoksifikimi, që filtrojnë mbetjet toksike nga sistemi i tretjes. Përveç kësaj, ato marrin një pjesë të ngarkesave të këtij organi të palollur dhe kanë në veti të fuqishme antibakteriale, antiparazitare dhe imunitare. Çdo dieta detoksifikuese duhet të përfshijë këta dy përbërës. Hudhra e papërpunuar ose e skuqur mund të jetë një shtesë e madhe në një sallatë. Perimet jeshile, zarzavate dhe gjethet e errta i japin traktit tuar të tretjes një shtytje detoksifikuese të klorofilit. Ky pigment bimor është përgjegjës për përdorimin e dritës në procesin e fotosintezës, e cila krijon energji, por përveç kësaj, ai ka aftësinë për t'u lidhur me toksinat dhe radikalet e lira, për t'i kthyer ato në materie neutrale. Gjithashtu pastron metale të rënda që grumbullohen në trupin tonë. Klorofila gjithashtu ka veti antiinflamatore dhe alkolizohet në trup për të ndihmuar në heqjen e qafës të acideve të lëngjeve trupore. Ushqimet moderne janë shumë acidike, prandaj sigurohuni që kuzhina juaj të jetë mbushur me spinaq, lakër dhe zarzavate të tjera organike me gjethet e errta. Bëni një supë me spinaq të shishëm ose përfshini lakrat në dietën tuaj me vaj ulliri dhe erëza. Ujë me limon. Agrumet janë të shkëlqyera në sistemin tuaj të tretjes, sepse ato janë plot me vitamina C dhe janë të pasura me antioksidante. Ky kompleks i fuqishëm aktivizon enzimat e mëlçisë për të ndihmuar në konvertimin e toksinave në një formë të tretshme në ujë dhe japin një nxitje në zorrët stagnative. Kjo do të thotë që të gjitha mbeturinat mund të dalin lehtësisht nga trupi juaj. Fidhoni mëngjesin me një gotë me ujë të vakët të përzier me lëng limoni ose me portokalli, një majë luge me kripdeti dhe me një majë luge me mjalt. Pijeni këtë përzierje me stomakun bosh për të rritur nivelin tuaj të energjive për ditën dhe për të patur lëvizje më të mira të zorrëve dhe për të pasur lëkurën e të shëndetshme. Farat dhe frutat e thata. Nëse nuk rrini dot pa meze në mes të vakteve, të paktën sigurohuni që ato të jenë të shëndetshme. Gjithmonë mbani arra dhe frutat të tjera të thata si bajamet, lajthitë, farat e lirit ose farat e lulediedhit. Nëse i konsumoni rregullisht bajamet, do ju ndihmojnë të ishni qafe të gjitha depozitat yndyrore që krijohen rreth mëlçisës suaj. Arrat kanë nivele të larta të acideve arganine,
që ndihmojnë mëlçinën për të detoksifikuar amoniakun. Ato janë gjithashtu të shkëlqyera për të ndihmuar trupin të mbajë funksionin më të mirë të tij. Farat e lirit rrisin humorin tuaj. Kur bluhen, ato sigurojnë fibra për të ndihmuar në pastrimin e toksinave nga trakti i zorrëve. Ndër lajmet e tjera të shkëlqyera, farat e lirit largojnë oreksin dhe ndihmojnë në humbjen e peshës. Farat e lulediedhit sigurojnë magnez, një mineral që mban nivele normale të presionit të gjakut, ndihmon në mbajtjen e rrahjeve të qëndrueshme të zemrës dhe rrit lipozinën, procesi përmes të cilit trupi liron yndyrën nga depot e tij. Kosi. Kosi është plot me probiotike dhe furnizon me bakterie të shëndetshme për të forcuar florën natyrale të traktit, duke u ndihmuar në tretjen dhe rritjen e përgjithshme të imunitetit të trupit. Në thelb, kosi sjell bakterie të mira në zorrët tuaja për të filluar tretjen dhe për t'ju ndihmuar të hiqni qafe toksina. Shmangni kosin pa yndyr ose kosin me yndyr të ulët, pasi ato përmbajnë shumë sheqer. Çaji jeshil ose lule radhiqe. Lule radhiqja ndihmon mëlçinën për të shtypur dhe filtruar toksinat dhe mbet urinat nga qarkullimi i gjakut. Çaji jeshil është shumë i mirë dhe i pasur me antioksidante, në krahasim me çajin e zi ose me ndonjë çaj tjetër. Kafeina e pranishme në çajin jeshil i jep kësaj pije energjike një efekt diuretik, e cila ndihmon për të lehtësuar frymëmarrjen e duke luftuar rëntjet e trupit nga mbajtja e ujit. Zgjidhni lule radhiqe nga kopshti juaj ose në udhëtimet tuaja të ardhshme që do të bëni në këmbë. Përgatisni prej tyre një çaj të thjeshtë dhe detoksifikues që do ju mbajë të ngrohtë dhe të shëndetshëm në ditët e ftohta. Xhenxhefili. Xhenxhefili është një përbërës i zakonshëm që lehtëson fryrjen, e mban zorrët e trasha në funksionin e duhur dhe pastron ato nga mbeturina dhe toksinat e këqija. Është i mirë për gazra dhe të përzierat, që shoqërohen me largime të parazitve. Xhenxhefili ndihmon në përmirësimin e prodhimit të acidit të stomakut, i cili nga ana tjetër vret parazitët dhe mbron trupin nga infeksionet. Gjithashtu i bën lëngjet e tretjes të rrjedhin më lehtë, gjë që ndihmon sistemin tuaj tretës të jetë më efikas. Kjo rrënjë magjike nxit metabolizmin tuaj dhe mbështet funksionin e mëlçisë gjatë gjithë ditës. Ka mira mënyra për të përdorur xhenxhefilin. Provoni çajin e xhenxhefilit me mjaltë dhe limon, ose shtojini atë në smoothie-n tuaj, sallata ose supa, ose ndonjë gjë tjetër që ju mund të gatuani ose të pini. Karrotat. Karrotat janë të pasura me glutation, që janë një nga perimet më të fuqishme dhe detoksifikuese. Ato gjithashtu janë të mbushura me beta-karoten dhe vitamina A. Karrotat kanë përfitime të mëdha kardiovaskulare dhe ndihmojnë në përmirësimin e funksionit të përgjithshëm të imunitetit. Një mënyrë për të detoksifikuar trupin tuaj është që të qëndroni larg nga çdo ushqim i përpunuar në një ditë ose në dy ditë. Përtypja e karrotave dhe perimeve të tjera të papërpunuara, duke pirë lëng të freskët të perimeve disa herë në ditë, do ju ndihmojë të largoni shumë toksina. Shtojini çaj të gjelbër ose lule radhiqeve. Kastravecët. Kastravecët radhëherë marrin vëmendje që meritojnë, edhe pse ato janë plot me përfitime. Një ndër përfitimet është detoksifikimi i trupit, pasi ato mbështesin traktin e tretjes dhe pastrojnë mëlçinën. Ato na ndihmojnë të qëndrojmë të hidratuar dhe janë një ushqim natyral diuretik, që do të thotë se ato ndihmojnë trupin të prodhojnë më shumë urinë për shpëlarjen toksike dhe mbet urinat nga gjaku dhe zorrët. Kastravecët gjithashtu zvogëlojnë fryrjen dhe ndjesinë e pakëndshme të mbajtjes së ujit. Këshirohet konsumimi i tyre pas një nate me ushqime të kripura ose me alkool. Një lëng i bërë në shtëpi për pastrimin e zorrës së trashë nga toksinat dhe parazitët. Shtoni një lugë çaj kripdeti në një gotë me ujë të ngrohtë dhe përzjeni me lëng molle, xhenxhefil ose lëng limoni të freskët. Përzjeni bashkë dhe mbajni në frigoriferin tuaj. Sa herë që ndjeni të etur, konsumoni një gotë ose konsumojeni së bashku me një vakë dhe do ju ndihmoj që të qëndroni të shëndetshëm dhe të largoni toksinat që vendosen në barkun tuaj, të largoni yndyrën e stomakut dhe të keni një sistem tretje më të mirë. Prandaj është këshillueshme që t'i konsumoni këto ushqime dhe t'i bëni pjesë të dietave tuaja ushqimore për të qëndruar të shëndetshëm, të mbani larg yndyrnat
dhe të keni një sistem të tretjes sa më funksional. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.